Jo më por ju sëllëm një legend. Një motocikletet destinuar për rrugë të lakta, kuqetësia dhe rahatia nuk mungon. Çmimi i tij ishte I lartë, por I destinuar për meraklind. Kësa here, kemi diçka tjetër, por nuk po ikim një emri. Vjen çfarë motori është? Ky është Harley Davidson, VRSC, I vitit 2006. I ka 1300 kubik. Ta bëjmë atë veçantë të ka auspujnë ekstra, shumë thonë. Ma të veçantë të bënë edhe që motorin e ka motorin e përshet, nuk e ka të Harley. Se është ma ndryshe pe motorave tjerë, Harley Davidson. Është ma I shpejt, po shumë ndryshe pe tjerëve, se ka një stil ma ndryshe. Harley zakonisht e kanë si chopper, kjo ma tepër si për taksi, edhe që shë ka për para dritën. Ave dinamike në përnë ma ndryshe se motorat tjerë. Po, dalën, buzitja, shumë dalën, se hardit të kanë një komoditet ndryshet, po kjo ka ma për shpejtësi, që që ka ma stilin vete, është me thonë, përderi sa ka edhe motorin për mund për proces, maqinën mena, normal që ndryshën. Po, është pundore, është kustom, pjesën e mërëtë e ka, që me thonë, dërtune pej durve, që me thonë, edhe ka kes tek që atë firmen që e proporcion edhe në karisëri edhe në fuqit motore, që e bën pak ma shpejt. Jena të dhezim edhe dirësa ardhëm këtu, kur e u afruve nga të policisë anone, pak zonë. Po, për shkak me të me kriju probleme, se me thonë që zhvurë për bëndi qka. E të regëm qysh, dhe zetë një herë edhe të regëm qysh e ndryshën zoni dhe sa zonë e ka? Kjo është zoni qysh e ka uspuj, që me thonë të dhe. Ta shë ka, kjo është zoni I parë. Kjo është zoni I dytë. Kjo është zoni I trejtë. Kjo është zoni I parë. Edhe kjo është zoni I parë. Edhe kjo është I qarë. Ma I forë. A ka heqë më smoni? Qëta është smonijet këtë avrojët nga të policijës, është në qytetë, që zdo moni, e lënë qëtë. E pe I kudën, ose mund është me alëshu me një herë. Ose lënë. Si dujë.